34 vjeçari Lajert Hasalla, i cili kishte porositur një vrasje që mbeti në tentativë, është dënuar me 25 vite burg. Hasalla ndodhej në masën e sigurisë rreth shtëpie, dyshohej se ai kishte porositur vrasjen e Marius Hasallës në vitin 2023 për gjakmarrje. Nga hetimet e kryer, rezultoi se Lajert Hasalla kishte paguar 31 vjeçarin Mariglen Matjani, aktualisht i dënuar, i cili ka qelluar me armë zjarri në drejtim të automjetit me qëllim vrasjen e Marius Hasallës. Nga të shtënat mbeti e plagosur Bajame Sejena, Halla Marius, e cila udhëtonte në të njëjtin automjet me të. Theksojmë se për shkak të gjakmarrjes, 22 vjeçari Marius Hasalla i organizua një atentat por e plagosur mbeti halla e tij, pasi ndodheshin në një automjet. Në pranga kanë rënë Mariglen Matjani dhe Lajert Hasalla. Ky i fundit ishte porositës i atentatit dhe sipas policisë ka paguar Mariglen Matjanin që të vriste Marius Hasallën, ndonse plani nuk shkoi ashtu siç ishte planifikuar. Ai donte vdekjen e Mariusit, sepse 2 vite më parë, pasi jati i Mariusit ka vrarë Romeo Hasallën, vëllain e Lajert Hasallës. Gjithçka ka nisur pas një konflikti toke prej 2 hektarësh, që është kthyer në një mos sherrri mes 2 familjeve Hasalla. Përplasjet mes tyre kulmuan në vitin 2021, kur Kasriot Hasalla qelloi me armë zjarri ndaj kushurimëve të tyre, duke lënë të vdekur 30 vjeçarin Romeo Hasalla dhe të plagosur Shaip Hasallën së bashku me 2 djemtë e tij, Emiliano dhe Lajert Hasallën. Për ngjarjen u arrestua edhe Afrim Hasalla, por më pas u la i lirë pasi Kasriot Hasalla u vetë dorëzua në polici duke pranuar krimin. Ai është dënuar me 35 vite burg.